Baballarët e kombit shqiptar dhe baballarët e shtetit Kosovës përballë Albin Kurtit. Nga Meru Pase. Ka një keq kuptim të madh, por dhe të qëllimshëm në referimin në histori që Nacional Komunistët e Kosovës përfaqësuar nga Albin Kurti bëjnë për historinë e Kosovës, sa herë që duan të nxjerrin në pah patriotizmin e rrem për të shpëtuar nga krizat politike. Gjithë trushplarët që mbështesin patriotizmin e Albin Kurtit kundër SBA-s dhe perëndimit në tërsi, flasin për troje shqiptare, çështje shqiptare, përmendin heronj shqiptar si Sabo Letini a San Prishtina, apo i referohen historisë lavdishme të luftrave shqiptare kundër osmanëve apo serbëve. E di që u duket pak e rëndë kjo që po ju them, por heronjtë e historisë shqiptare dhe përfshija ata të Kosovës që nga lidhja e Prizrenit deri në 1989, gjithatë çfarë ne kemi vendosur në histori si patriot, janë luftëtarë të çështjes shqiptare që kanë luftuar për Shqipërinë, janë baballarët e kombit shqiptar. Historia e shqiptarëve për shtetin shqiptar, e nisur nga lidhja e Prizrenit në vazhdim, është histori për të arritur bashkimin kombëtar në një shtet. Këndër, u pre më 1913 dhe u vullos më 1919 kur Shqipëria u njohë si shtet në kufit e sotëm. Edhe veprimtarët shqiptar të Kosovës që u burgosën në burgjet e Serbisë, si Nacional Komunist, ku më ishquari për tyre ishte Adem Demaci, ishin patriot të çështjes shqiptare. Ata e donin Kosovën me Shqipërinë, madje disa dhe më keq, me Shqipërinë komuniste ndaj dhe serbët i masakronin edhe me leje të perëndimit. Betejë për bashkimin e kombit shqiptar vazhdoi deri në vitin 1989. Kosova e sotme si shtet dhe si realitet i ri politik dhe kombëtar shqiptar nuk është fryti doktrinës së bashkimit kombëtar, por fryti vizionit të rradh pro-perëndimor të Ibrahim Rugovës dhe elitës politike të viteve 90 Kosovës, e cila e transformoi çështjen e bashkimit kombëtar në një çështje të krijimit të një shteti të ri shqiptar në Kosovë, i cili do të mund të mbijetonte duke qenë i hapur me Shqipërinë dhe Serbinë në aleancë me Perëndimin. Ai kërkoi që Kosova të shpëtohej si një shtet qytetarësh të barabartë nga një rend demokratik pro-perëndimor. Kjo është filozofia e krijimit të shtetit të Kosovës që kemi sot. Një filozofi që për 10 vite nga 1989 a më 1999 arriti të zërë vend në çdo kancelari perëndimore fal durimit dhe bindjes jashtëkohësore të Ibrahim Rugovës, që do t'ia dilte dhe në fund shfaqjes UÇK-s që i dha fund dilemave të perëndimit për ta mbajtur Kosovën në Serbi si vend jo demokratik. Kosova e sotme është një kompromis historik ndërkombëtar për një shtet të dytë shqiptar, bazuar në të drejtat e të gjithë qytetarëve të saj pavarësisht kombësisë, për të bërë diferencën me ish Jugosllavinë e Miloševićit, e cila po spastronte etnikisht shqiptarët duke u mohuar çdo të drejtë. Në këtë aspekt, në themel të shtetit të Kosovës nuk qëndrojnë figurat e mëdha të kombit shqiptar që luftuan për çështjen shqiptare. Ata janë pjesë e historisë së kombit shqiptar, por jo të shtetit të Kosovës. Shteti i Kosovës është i lindur nga frymëzimi dhe entuziazmi demokratik i viteve 90 dhe ka në themel të tij vizionin pro-perëndimor të Ibrahim Rugovës dhe bashkëpunëtorëve të tij, që transformuan idealin kombëtar të shqiptarëve në Kosovë nga bashkimi me Shqipërinë në një ideal për një shtet të ri të Kosovës. Llogoshitjet patriotike të Albin Kurtit kundër Perëndimit dhe isua që i mbajnë dy biba që shkojnë pas tij dhe thirren si rugoviste, e bashkuar me pastirmat e dëshpëruara të patriotëve shqiptar për Evropën kurv që na ka coptuar e të tjerë, marrëzira që dëshmojnë thelbin antiperëndimor të tyre, janë një arsye mjaftueshme për të kuptuar se në krye të shtetit të Kosovës janë armiqtë të shtetit të Kosovës, armiqtë e arsyeve për të cilat ai ka lindur dhe është pranuar nga Perëndimi. Perëndimi është një bashkësi demokratike e cila nuk pranohet nga e gjithë bota. SBA ka shumë armiq në botë dhe në disa vende armiqësi shumë natyrale, pasi bien ndesh me historinë dhe traditën e tyre. Vendet e Bashkimit Evropian po ashtu. E di që anti-amerikanizmi është modë dhe për shumë intelektual të ekstremit të majtë që duan një rend të ri botror dhe identifikojnë ende SBA-n me imperializmin dhe shfrytëzuesit e klasës punëtore. Por për Kosovën, SBA dhe Perëndimi nuk janë çështje modës intelektuale. Perëndimi për Kosovën nuk është zgjedhje opsionale, është zgjedhje detyruese. Kosova është produkt i mentalitetit dhe parimeve të Perëndimit, dhe Perëndimi është garantuesi i vetëm i ekzistencës së saj. Kosova ose është një vend që funksionon me parimet e Perëndimit, ose është një territor që nuk do ekzistojë më si shtet. Kaq e thjeshtë është. Nëse shoqëria e Kosovës në shumicë çmendet dhe mendon se duhet të zbojë prandaj Perëndimin, mund ta bëjë. Të zbosh Perëndimin nga Kosova është një objektiv i realizueshëm, madje tani shumë lehtë. Për të zbuar Perëndimin nga Kosova, nuk duhet luftë, siç bën talibanët në Afganistan për ta zbuar SBA-n. Për të zbuar Perëndimin nga Kosova mjafton edhe vetëm një udhëheqës i lig, si Albin Kurti. Por për të mbajtur në këmb Kosovën pa Perëndimin, as lufta nuk mjafton. Albin Kurti jo. Ai nuk është as si talibanët, që mund t'ia dalë t'i fusë në burg gjithë qytetarët e Kosovës dhe t'i sundojë. Jo se nuk ka qef, por s'ka fuqi. Kosova ose mbjeton si shtet demokratik me parime perëndimore, ekzistencën e të cilit e garanton SBA, BE dhe NATO,
ose rikthehemi tek betejë e vjetër e humbur 100 vjet më parë. Tani, për shkak të Albin Kurtit dhe heronjve të rrem Taliban të tij.